Rejt për të sjellë tek ju lajmin e fundit. Në fakt pas shoqërimit ditën e djeshme të katër aktivistëve pjesëtar të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, kjo e fundit ka reaguar duke paralajmëruar një protestë ditën e sotme në orën 18:00 në sheshin para Ministrisë së Brendshme në moton stop dhunës policore. Gjithashtu ata kanë parashtruar edhe tre kërkesa të tyre në statusin e bërë të ditur ditën e djeshme për të mësuar detaje dhe se çfarë po ndodh në këto momente. Unë lidhem me gazetaren Aurora Golemi, e cila ndodhet atje. Aurora, të përshëndes. Përshëndetje Enxhi, unë ndodhem pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme, ku aktivistë të Aleancës për mbrojtjen e teatrit janë mbledhur ashtu siç kishin parashikuar, si kundër përgjigje ndaj dhunës policore, që siç thon ata është ushtruar mbi katër aktivistët e ndaluar ditën e djeshme. Aktivistët të cilët janë ndaluar dhe janë shoqëruar prapër në Komisariatin nr. 1 ditën e djeshme janë pedagogu Ergys Mërtiri, arkitekti Astrid Sterana, i cili ndodhet sot në protestë, koreografi dhe pedagogu në Liceun Artistik Donald Martini dhe tekniku i skenës Gentian Hasani. Unë fakt dua që të marrë zërin e vetë aktivistëve të cilët thanë që janë dhunuar nga efektiv të policisë brenda komisariatit nr. 1 ditën e djeshme. Dua të përmbledh me pak fjalë se çfarë ndodhi dje për t'ia thënë edhe publikut në fakt ngjarjen. Aktivistët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit kanë një traditë, çdo mbasdite ata mblidhen në grupe të vogla dhe futen në rrjetet sociale për të diskutuar për kauzat e tyre ashtu siç kanë dashur të bëjnë edhe dje. Në hyrje të pedonales, këtu pranë parlamentit dhe pranë një qendre tregtare, ata janë ndaluar nga një patrull policore pasi panë që policët, efektivët e policisë kishin vendosur një barierë metalike, siç po e shikoni edhe në këto panje që po përcjell kolegu. Katër aktivistët në fakt kanë dashur që të kalojnë, duke i thënë patrullës së policisë se janë qytetarë të lirë dhe se mundet të kalojnë për të zhvilluar pra aktivitetin e tyre, që si thashë kanë tashmë traditë. Ka pasur një konflikt verbal mes tyre, mes aktivistit pra arkitektit Steranaj dhe një efektivi i policie, ndërsa pedagogu Mërtiri e ka filmuar ngjarjen dhe me sa duket efektivi të policisë kanë dashur që t'i fshin planet, ashtu si që vetë ka thënë publikisht edhe pedagogu dje pasi doli nga komisariati nr. 1. Në fakt ata janë shoqëruar, kanë thënë që janë shoqëruar në një presion të madh psikologjik dhe se brenda komisariatit janë dhunuar nga efektiv të policisë, po unduaj që zërat e tyre tashmë t'i përcjell, mund të më ndjeki edhe kolegu. Do mundohem që të intervistoj pedagogun pra në Liceun Artistik Donald Martini, i cili, zoti Martini, jemi live në News 24. Mirëmbrëma, a mund të na thoni se çfarë ndodhi dje brenda komisariatit nr. 1? Mbasin panis kur arritëm në rajonin e policisë, na marrin, na futin brenda, kuptohet, me pak shtyrje dhe me pak të gjujt me ke kërcit e kombëve me shkelma. Kuptohet, është e pa lejushme, po Shqipëria dhe mund tolerohet kjo. Shikoj që ju sot keni shenja në fytyrë. Po, se pasi na futën polici, titi po fliste me policët, sepse ato i gjyte në shpull ati, ndërsa Gysi po thotë, unë jam gazetar, kam të drejtën time të filmoj. Dhe si për ngjarjen këtu tek pedonalja? Jo, brenda në komisariat e rajonit të policisë. Në atë moment, më dhe një nga policët së më thotë, po ti, unë jam, kam dy shtetësi, kam dhe shtetësi angleze. Dhe më tha, ulu. Në momentin që po ulqa, a im godet me shkelë në fytyrë. Kjo është i gjitha. Si duket ka qenë një provoku nga që tash që kam dy shtetësi. Si duket. Çfarë ndodhi pas kësaj? Si reaguat? Si reaguam? Ma do menja nuk isha shumë në gjendje të mirë fizike, u qëndrova pa kul, po pas që policët u largun, sidomos personi që më goditi, iku direkte, ato bon cover, direkte e mulun që ai mos të shifte. Pasi u këthjelova pak, më dhe në disha dhimje prek vetën dhe shof që po më dilë të gjak. Edhe një nga oficerët më tha mu, ajo plaga jote ka një 5 orë që është e bërë. Tha shumë, po mirë, po gjaku pse rrjekë.
Mbas kësaj vje shefi komisariatit, çdo gjë u qetësu, mas këtij momenti çdo gjë ishte ato sillën jashtë masë shumë mirë, po madje më ne ishte shumë vonë. Mas dhunës që u shtrën. Përse jeni sot në protest, përveç se ju po denonconi dhunën e ushtruaj ndaj jush personalisht? Keni një mesazh për të dhënë? Protestojnë në radhë parë për fëmijët e mi, që të arrinë të kuptojnë, megjithse nuk ma do mendje që ato do arrinë të kuptojnë në i herë që baba të arrinë në rajon policie, sepse po filmote, nuk është e pa konceptueshme, por që kur të vinë këtu, të jenë të sigur që nuk do përfundojnë si ai 25 vjeçari, se edhe mund të vriten. Se është pak e vështirë. Pra, nuk në radhë pa për protestoj për fëmijët e mi, pastaj për protestoj për vete dhe pastaj për të gjithë të tjerët që duhet të protestojnë, por nuk protestove nuk e për të fituar asnjëherë. Edhe të drejtën më të vogël nuk e për ta marrë. Sot Alianca ka parashtruar disa kërkesa dhe është që të identifikohen dhe të procedohen të ndëshkojnë efektivët e policisë të cilët kanë ushtruar dhunë. A, po kjo është gjëja më normale që duhet ndodhi në një shtet normal. Vetëm një kërkesë apo ju keni ndërmarrë edhe nisma ligjore për ta kërkuar këtë? Pa diskutim, nisma ligjore unë do ta udh në gjyq rajonin e policisë sepse është shenjat janë të dukshme. Do të thonë nuk ke ku të çifesh, ndërsa unë do të doja që ministri i ri i brendshëm vetëm të prononcote. Është pro kësaj dhune që ushtru, mbi ne apo është kundra. Vetëm kaq. Prisni edhe një reagim nga ministri i ri i brendshëm. Shumë të thjeshtë. Kjo është kërkesa ime. Atëherë ju urojmë të shkuara për këtë që ka ndodhur. Do mundojmë që të gjejë edhe një zë tjetër, ndoshta pjesë të aktivistëve që janë